Përshëndetje. Tashmë kemi hyrë në letërsinë shqipe me një prej autorëve lirik, poetin e dashurisë, Lasgush Poradecin. Një poet me përmasa e dimensione të jashtëzakonshme. Një poet I cili duket se ndryshoi përfundimisht rrjedhën e letërsisë shqiptare. Tashmë kemi hyrë në letërsinë moderne shqiptare. Lasgushi, në fakt, duket se vetë në filozofinë e tij kishte ide se nuk e ngatronte letërsinë me asgjë, as me sociologjinë, as me filozofinë, as me politikën. Ai mendonte se letërsia është art dhe duhet të transmetoj art. Një poet, në fakt, I formësuar në Europë, në Europën perëndimore, ku edhe tema e tij do të ishte për poetin rumun Eminescu, I cili do të ndikonte në krijimtarinë e këtij poeti të madh. Por përveç Eminescut, tek Lasgush Poradeci do të ndikonte folklori, Naim Frashëri, do të ndikonte simbolizmi, duke na sjell një poet të përmasave të mëdha. Lasgush Poradeci, ashtu siç e përmenda pak më herët, do të kishte në vëmendjen e tij një prej temave kryesore, që është pikërisht dashuria. E jo më kot, nga kritika letrare, ai është quajtur si poeti I dashurisë. E në vëllimin Ylli I zemrës, që ne do të kemi për analizë, ne do të shikojmë se një nga motivet kryesore që e zotëron këtë vepër, do të jetë pikërisht motivi I dashurisë. Vet Lasgushi, për motivin e dashurisë do të thoshte, ndjenja që më tronditi më shumë ishte dashuria, ndjenja që më gëzoi më shumë ishte dashuria. Por, në fakt, nuk do të kemi vetëm këtë temë. Do të shikojmë edhe filozofi në veprën e Lasgushit, por një filozofi të kuruar me letërsi. Do të shikojmë se temat kryesore të cilat ai do të prek në poezinë e tij do të jenë jeta dhe vdekja. Por vdekja tek Lasgushi nuk do të vi një vdekje e trisht, por do të vi një vdekje me gëzim, një vdekje paradoksale kjo, por poetët vetëm kështu mund ta përjetojnë vdekjen, sepse pas ata lën punën e tyre për të kujtuar nga brezat. Le të shikojmë së bashku këtë poet të jashtëzakonshëm të lirikës shqipe. Le ta nisim me tipare të lirikës së Lasgushit. Lasgushi, që në fillim, u prit nga të gjithë si themelues I poezisë moderne shqipe. Për këtë, unë do doja ta ilustroja me një prej, në fakt, poezive të para të tij, ku ai qartazi na tregon se do të ndahet nga pararendësit e tij e do të shkruaj për diçka krejtësisht të re. Këngë e lashtë e vjershërisë më pëlqeu aq fare pak. Do t'ja marrë që sot e tutje si bilbili parverak, që nga fundi I vetvetes do të këndoj një mall të ri. Kështu thot Lasgushi, në poezinë e tij Zog I qejve, do të këndoj një mall të ri dhe ju do të shikoni që fjala mall do të përdoret shpesh në poezinë lasgushiane si një prej fjalëve kyç të poezisë së tij, ju do të keni parasysh që ky mall I ri për të cilin Lasgushi premton se do të shkruaj, është diçka tërsisht e re, ndoshta e paprovuar ndonjëherë në letërsinë tonë. Vet poeti e shpall hapur në disa nga krijimet e tij poetike se ideali romantik I përfaqësuar në mënyrë më të plot nga Naim Frashëri dhe poezia e tij, ishte për të, krijues I përsosmërisë së gjuhës edhe moralit. Madje vet Lasgushi do t'i kushtonte poezi, në fakt, këtij poeti të madh, Naim Frashërit. Ti, fjalëtor I mallëngjyer, ti këngë rritur ndaj Selvis, ti o rapsod I kombit, ti patë pjesë urgjin e zis. Këto janë vargje të cilat Lasgushi në fakt do t'ja kushtonte pikërisht një prej frymëzuesve të poezisë së tij, Naim Frashërit. Fjalët kyçe të poezisë lasgushiane.
duhet keni parasysh, aq më tepër që ju pregatiteni për në fakt një provim në maturën shtetërore e një nga poetët që do të jetë në programin e maturës shtetërore është pikërisht edhe Lasgush Poradeci. Ka një poezi në fakt që kërkon studim për të kuptuar se çfarë ka dashur të thotë autori përmes atyre vargjeve. Dhe puna e parë juaja duhet nisi nga interpretimi i fjalëve kyçe të poezisë lasgushiane. Cilat janë fjalët kyçe të poezisë lasgushiane? Në fakt, në veprën Ylli i zemrës, ju do të shikoni se trajektoria që përshkon poezia lasgushiane duket se është qelli, zjarri, uji dhe dheu, dheu ose toka. Këto janë katër elementet të cilat ju duhet t'i kujtoni në momentin që do t'ju duhet të interpretoni poezinë lasgushiane. Është një trajektore, dimensione, të dimensioneve apo përmasave të jashtëzakonshme, të cilat ju duhet t'a përjetoni në poezinë e lasgushit. Sigurisht, një prej fjalëve kyçe që juve do të shikoni është edhe fjala zjarr. Madje do të shikoni që kjo fjalë do të ketë përmasa apo një fushë leksikore të gjerë në poezinë e Lasgushit që juve do t'ju duhet ta përcaktoni përpara se të interpretoni poezinë. Me këtë nocion e përjetojmë zjarrin e shpirtit, dashurinë e thellë, dhimbjen e fuqishme që do të shkojë deri në laftari, ashtu siç thot autori. Cilat janë motivet që do t'ju shoqërojnë në vëllimin Ylli i zemrës? Së pari, ashtu siç e thash edhe më herët, Lasgushi është cilësuar në lirikën tonë si poeti i dashurisë. E pra, motivi kryesor në Yllin e zemrës do të jetë pikërisht motivi i dashurisë. Por si duhet ta kuptoni? Çfarë duhet keni parasysh për të kuptuar se kjo poezi që ju po lexoni është e motivit të dashurisë? Sigurisht janë fjalët kyçe që do t'ju ndihmojnë për ta kuptuar. Por si e përjeton autori motivin e dashurisë? Çfarë force ka dashuria në poezinë e Lasgushit? Dashuria është forcë universale. Është e fshehtë, por duket se ajo i komandon të dashuruarit dhe i vërtit në gjeratore në emocioneve të ndjesive dhe duket se ajo vetë i provokon. Por është një forcë të cilën Lasgushi nuk di ta shpjegoj. Nuk ka asnjë shpjegim. Duket se ajo zotëron shpirtin dhe ndjesia është gati e papërballueshme. Dashuria tek Lasgushi është e magjishme. Magjia e dashurisë dhe fshehtësia janë atribute të pandara në lirikën e Lasgushit. Shikoni se si do të shprehet ai. Se s'dashuroja, as unë, as ti, por dashuronte dashuria, një dashuri, një fshehtësi më e fshehur se sa fshehtësia. Dashuria në poezinë lasgushiane është një ndjenjë bipolare. Kur themi bipolare, por i kujtoj edhe një herë thënien me cilën e nisa shpjegimin. Ai vetë thoshte, dashuria është ndjesia që më tronditi më shumë, por edhe më gëzoi më shumë. Pikërisht, kjo kundërshtia, kontrasti, do tjetë edhe në brendësi të poezisë lasgushiane. Shikojmë pak në fakt ato ndjesit që realizohen në poezinë e Lasgushit. Dashuria për Lasgushin është po kaq liri, aq edhe robëri, siç është në këngë të tjera, në poezi të tjera, këngë dhe vaj bashkuar. Është gaz helmprurës, është magji dhembëse. Nga në fakt poezia Vallja e Yve, un kam shkëputur këto vargje. Dashuri, heu malli ri, dashuri, këngë durimit, ti liri, ti robëri, ti valim i shkreptimit. Në fakt, dashuria e Lasgushit është një dashuri që gërsheton magjin, erotiken, universalizimin, modernitetin,
dhe njëherazi edhe frymën autoktone të mbështetur tek poezia popullore dhe sigurisht e kultivuar. Erosi. Si do dali Erosi në poezinë e Lasgushit? Erosi në fakt jepet më shumë në ujrat e ëndrrës. Në veprat e tij, ai përfshiu modernitetin duke dhënë praninë e pikturës, të muzikës, duke realizuar kështu një lirizëm poetik dhe duke dhënë veprës së tij edhe tipare simboliste. Çfarë do të themi tjetër për motivin e dashurisë? Shkëputja kohore dhe fizike nga objekti i dashurisë, Vasha, ka bërë që edhe figura e saj të përcillet mjaft e papërcaktuar si portret. Sigurisht që për të përjetuar dashurinë, patjetër na duhet një dyshe simbiotike, Trimi dhe Vasha. Do të na duhet djali dhe vajza. Por nëse do t'ju duhet që të përshkruani figurën e vajzës, kjo për ju do t'jetë pak e vështirë. Kjo ndodh në fakt sepse Lasgushi nuk është i interesuar të japi përshkrim të detajuar të vajzës, sesa është i interesuar të japi më së shumti atë çfarë merr prej saj, bukurinë, atë çfarë ai përjeton prej saj, dashurinë. Shikojmë pak vargjet. Për dashurinë o Zot që shemb një burr, që se pat ndjer do të gruaja kurr. Është e shkëputur pikërisht nga poezia Gremina. Në lirikën dashurore të Lasgushit, ka një distancë të madhe kohore, fizike nga objekti i dashurisë. Është pikërisht sepse Lasgushit nuk i intereson aq objekti, pra kjo është edhe arsye që ai nuk e përshkruan me detaje se sa i intereson ndjenja e dashurisë. Është pikërisht ndjenja e dashurisë që e egzalton nga fillimi në fund personazhin. Pra ati, i angroh zemrën jo e dashura, por të qenit i dashuruar. Malli në poezinë e Lasgushit. Sigurisht që fjala mall është një fjalë kyçe në poezinë lasgushiane dhe ju do ta ndeshni shpesh, kështu që do të keni parasysh që mundet edhe në ndonjë pyetje në testet që do të zhvilloni apo në maturë shtetërore, duhet keni parasysh për të konceptuar fjalën mall si një fjalë kyçe që mban ngarkesë emocionale të ndryshme në poezi të ndryshme. E pra, vini re, malli në poezinë e Lasgushit mund t'ju dali në këtë formë. Malli mund t'jetë frymë, mund t'jetë nuancë e pandar e dashurisë, për shembull ai thot shpesh kam mall për ty, ose ja po e ilustroj, më zu një mall dhe sot e s'mund ta shuaj, rri vasha largo zot sa keq po vuaj. Më zu një mall, pra pikërisht fjala mall, përveç se mallit dëshirës, por ka brenda edhe nuancat e dashurisë që autori përjeton për vashën. Malli është edhe dhimbja. Malli është kujtimi tretur. Malli është gazi i largët i ditëve të kaluara. Pra, mos harroni ta shënoni se fjala mall në poezinë e Lasgushit është një fjalë e cila ka poezi, ka sigurisht një nocion kryesor për ta interpretuar. Malli dhe dashuria. Malli dhe dashuria në poezinë lasgushiane janë si një ndjesi e vetme. Për shembull, tek poezia Vallja e Yve, ju mund keni këtë varg: dashuri heu mall i ri. Pra, duket se ato janë në simbioz me njëra tjetrën. Heronjt lirik, ata të cilët e përjetojnë dashurinë. Shumë shpesh ju do të shikoni emërtimin Vasha dhe Trimi si dy figura të cilat na e përcjellin ndjesinë e dashurisë. Koncepti i që Lasgushi ka, duket se ka përdorur, është pikërisht i ardhur nga konceptimi popullor, pra nga folklori. Dhe kjo vjen për shkak se vetë folklori ka një larëshi, pra ka një natyrshmëri edhe një ndryshesë në konceptimin e këtyre figurave. Mjedisi ku përjetohet dashuria. Mjedisi ku përjetohet dashuria është një mjedis tipik shqiptar. Pra, shumë shpesh do të ndodhi që dashuria të përjetohet ose në krua, ose në mal. Motivi i pejzazhit.
Motivi I peizazhit, patjetër që nuk mund të mungonte në poezinë e Lasgushit, ku duket se do të vinë nga një fjalë kyçe që është pikërisht liçeri, ashtu siç I thot ai. Liçer, ju do të keni parasysh që në momentin kur Lasgushi përdor termin liçer, liçeni Poradecit për të ishte muza e poetit, është frymëzimi I poetit. Duket se vet Lasgushi, për ata që e përshkruajnë jetën e tij, qëndronte me orë të tëra përballë liçenit, e duket se aty merrte frymëzimin e tij për të shkruar poezi me një lirik të jashtëzakonshme. Liçeri I Lasgushit ishte një liçer me përmasa të jashtëzakonshme. Gati-gati, a ishte me përmasat e një deti dhe jo të një liçeri të kufizuar. Madje, edhe kur ai shprehet për liçerit, ai thot, duket se tallazet, të cilat nuk janë të zakonshme për të, por janë pikërisht për detin, duket se e shoqërojnë në përjetimin e tij lirik. Lasgushi do ta përjetoj liçerin si frymëzim poetik, shumë shpesh si identifikim me vendlindjen e tij. Shikoni, dy momente kryesore ku na përmendet pikërisht liçeri I Lasgushit. Në poezin Poradeci, perëndimi vagëlluar mbi liçerin pa kufir, po përhapet një pëlhur si një hije. Pra, vini re, liçeri I tij thot pa kufir, për masat janë të jashtëzakonshme. Ndërsa në poezin Dremit liçeri, të vëllimit ylli I zemrës, ai thot: mbi zall të pyllit vjeshtarak, dremit liçeri pa kufi. Ai ndaj fundesh u përflak, por si me zjarr e me flori. Dhe ndalemi në motivin filozofik. Një motiv ku duket se autorit I jep edhe, të themi, vulën kryesore të të qenit simbolist. Edhe pse kritika tashmë ka folur për Lasgush Poradecin, Lasgush Poradeci nuk e pranonte fort termin simbolist. Ai pranonte se ishte romantik, por kritika ka vënë re se duket në poezinë e tij mund të gjejmë gjurmë të simbolizmit. Vdekja dhe përjetësia duket se janë dy elemente që do ta shoqërojnë motivin filozofik të Lasgushit. Si përjetohen ato? Në fakt, Lasgushi mediton se mundja e vdekjes nuk arrihet duke ikur, por duke u ballafaquar me të. Akti sublim poetik realizohet nëpërmjet krijimit I cili sjell pavdekësinë. Kjo është arsyeja që tek Lasgushi vdekja vjen me gaz. Kemi ndeshjen e shpirtit krijues me vdekjen në udhën e idealit të vetflijimit. Te gjeniu I Anijes, autori na e thot qartazi këtë gjë. Sigurisht që vetflijimi, I cili është I bukur sepse synon përjetësinë. Autori nuk I trëmbet vdekjes, sepse përjetësia e tij do të arrijë përmes krijimit të tij. Një vdekje kjo, e cilësuar si paradoksale. Vet poeti, në gjithë krijimtarinë e tij, ka qenë në fakt I prirur nga ideali I unitetit, të koherencës së universit artistik. Duhet kemi parasysh që disa elemente në motivin filozofik me cilat ne do të ndeshemi janë panteizmi dhe toksoria. Le të sqarojmë konceptin panteizëm. Në fakt, për herë të parë, konceptin panteizëm ne e kemi parë tek na infrashri. Panteizmi, pan theos, do të thotë Zoti është kudo, gjithçka e ka krijuar Zotit, ja atribuoj Zotit, por ne vëmë re se në poezinë e Lasgushit kemi një ndërthurje mes panteizmit dhe toksores. Kozmogonikja, në hapësirë, dhe hedonistikja janë filozofi të cilat në fakt dalin në poezinë e Lasgushit. Hedonizëm do të thotë t'i jepesh jetës me të gjitha kënaqësitë të cilat ajo të ofron.
kozmogonikja, hapsira, aty ku duket se nuk ka fund asgjë. Do ta ndeshim kozmogoniken në poezinë Vallja e yjeve të në fakt të vëllimit të Lasgushit. Parnazianja, e cila na vjen nga letërsia simboliste, Parnazi I famshëm, I cili shërbente për muzë për poetët e letërsisë antike e më pas për simbolistët, por sigurisht I ballafaquar me folklorin ton, me atë çka mund të merret prej folklorit, me të bukurën, me vashën, atë të turpshmen, por edhe trimin, I cili lufton fort në luftë, por përballë një vashe duket se turpërohet. Romantikja, ideali I ndjenjës, duket se I ballafaquar me hermetiken, me një nocion në fakt I cili ka ardhur në letërsinë e shekullit të 20, e mbyllur e jo e hapur, ku të duhet të gërmosh thellë për të kuptuar çfarë ka dashur autori të thotë. Shpesh me parabole të hapura ku autori të lë të lirë për të interpretuar atë çka dashur ai të thotë. Përjetësia. Një prej poezive të Lasgushit në vëllimin Ylli I Zemrës do të jetë edhe Përjetësia. Një poezi e cila duket se ka ato elemente të cilat unë përmenda pak më përpara. Ku do të shikoni që panteizmi dhe toksoria është e ngjizur dhe duket se janë në simbioz me njëra tjetrën. Si do të përjetohet Përjetësia prej Lasgushit? Në fakt ka dy koncepte. Përjetësia ku duket se ai është I varur, por edhe dominant. Si pjesë e prodhuar nga të gjitha shenjat kryesore, dashuria, njeriu, Zoti, Erosi dhe vdekja. Ndërsa dominante, zotëruese, I përjetshëm, si do të interpretohet? Kthehet në kushtin e tyre jetësor. Ato duhet të mbartin në vetvete domosdoshmërisht. Ndjenjat toksore, të cilat njeriu I duket se I zotëron, duhet patjetër që t'i shpërfaq për të qenë I përjetshëm. Vetëm në këtë formë mund të arrihet përjetësia. Tiparet e gjuhës të letërsisë simboliste në veprën e Lasgush Poradecit. Sigurisht që gjuha që përdor Lasgush Poradeci është një gjuhë metaforike. Është një gjuhë e cila duket se patjetër do të sjellë një gamë të gjerë figuracioni letrar që do të vijë sigurisht edhe përmes figurave të cilat shfaqin muzikalitet në gjuhën shqipe, siç është për shembull aliteracioni, onomatopeja, rimat dhe në këtë formë realizojnë edhe tipare stilistikore të estetikës simboliste. Autori në poezinë e tij përdor fjalë që lidhen me dukurit dhe jo me sendet. Reflekton perceptimin dhe jo vëzhgimin apo prekjen e tyre. Ai refuzon gjuhësisht vendngjarjen dhe kohën dhe është I interesuar për hapësira dhe shtrirje universale. Pra kjo është ideja të cilën ai kërkon të japi në përmes vargëzimit që autori sjell. Tani do të shikojmë një prej poezive të vëllimit Ylli I Zemrës, kur në flak do ta shikojmë së bashku për të studiuar gjuhën, atë çfarë tham pak më herët, dhe për të kuptuar disi rreth karakteristikave të letërsisë lasgushiane. Por ndërkohë, në orët në vazhdim, ne do të vazhdojmë me të tjera poezi të cilat do t'i marrim për studim teksti. Poezia Kur në flak. Le ta lexojmë fillimisht dhe më pas le ta interpretojmë. Kur në flak të qiririt zë mendohem net për net, dhe ndjej shpirtin e kulluar në për dritën që më tret, prej skëterës së pamat më del bote e ndëruar, vetëm ti, o ime e dashur, net për net më ri larguar. Po çdo ëndër që më çfaqet prej skëterës së pafund, çdo mendimi laftaruar që më dhembe më përtund, duke rënë prej së lartash po si pik zemberate, ti përshkohet për së feli bukurisë së qenjes sate. Ti përshkohet mes për mezit lirësisë së shpirtit tënd, ta merë pamjen e fytyrës bëhet shkronjës e kuvënd, a ju del prej shkretëtire mënd të mi të mistolis, e ka tingull aftarie, ka verbimin e magjis,
ndrin I kthjellët e I pastër si pasqyrës e një kroj, e nër të fytyrën tënde ta vështroj nuk ta vështroj. O fytyrë vjeshëruar që më mbush me dëshërime, që I fal gaz për jetësie e dashurisë zemrës ime, që më bën kur mënte mia rëgëtin vargë vargë, të të ndjej, aq fare pran, të jesh aq shumë largë. Sigurisht që në interpretimin e kësaj poezie dhe sugjerim nga ana ime, sa herë të merrni në konsiderat për të interpretuar poezinë e Lasgushit, jo për nga ana emocionale, po për nga ana, të themi, tekstore, duhet keni parasysh që interpretimin tuaj duhet ta filloni që nga titulli. Vini re, keni një titull, Kur në flak. Mungon folja, kur jam në flak. Pra, sigurisht keni një elips që në titull. Kur në flak. Autori, në fakt, duket se na ka vendosur një prej fjalëve kyçe, që është fjala flak. Dhe nëse keni dëgjuar me vëmendje që një prej fjalëve kryesore të poezisë lasgushiane është fjala zjarr, këtu pa diskutim që besoj se do të keni kuptuar që fjala flak tregon një gjendje emocionale dhe do ta lidhni atë pikërisht me dashurinë. Simboli, se sigurisht duhet keni parasysh që fjala flak është simbol. Simboli I shfaqur që në titull vjen jo vetëm si kuptimi dashurisë, që e djeg, e tret shpirtin e autorit, po paqsa edhe e lumturon atë, sepse janë të dyja gjendjet së bashku, të cilat do të evidentohen edhe në poezi. Por përveç se në trajtën e dashurisë, ju duhet keni parasysh se mund të jepni edhe një interpretim tjetër. Pra, përveç se konceptit të dashurisë, kur në flak, pra në përjetimin e dashurisë, mund ta interpretoni edhe kur në flak si kuptim të frymëzimit për krijimin artistik, I cili duket se shkakton dhëmbje shpirtërore, po aq sa fal edhe gazin e përjetësisë atij. Nëse do duam të përshkruajmë portretin femëror, vëmre disa vargje, shikoni si thot, vetëm ti o ime e dashur net për net më rri larguar. Ose çdo ëndër që më shfaqet prej skëterës së pafund, çdo mendim I laftaruar më dhëmb, më përtun, duke rënë prej së lartash po si pikë zemëratet, ti përshkohet për së felli bukurisë së zemrës sate. Nuk kemi përshkrim fizik të detajuar që të mund ta përfytyrojmë. Në fakt është në trajtën e një hije portreti femëror, abstrakt, I paprekshëm, jo konkret. Femra është shumë më tepër një shpirt se sa trup. Por, sigurisht që përjetimi bëhet edhe më I bukur në trajtat që Lasgushi na e ka vendosur portretin femëror. Organizimi I poezisë bëhet mbi figurën e simbolit. Pra, simboli, simboli I flakës, simboli I skëterës. Në momentin e parë, fjala skëterë është përdorur për të treguar natën, ndërsa në pjesën e dytë duket se është subkonsciencia që realizohet brenda shpirtit të poetit. Ndërtimi I figurës apo I imazhit që krijon mjedisi duket se është frymzuar prej modelit të krijimtarisë popullore. Struktura e poezive ndjek sistemin piramid. Çfarë është sistemi piramid në poezinë lasgushiane? Duket se sidomos në përjetimin e qoftë dashurisë apo në motivin filozofik, duket se poezitë e Lasgushit kalojnë nëpër sistemin piramid. Pra, kulmi I emocionit rritet dhe përsëri duket se zbret poshtë. E pra, vëmre se emocioni I brendshëm lëviz sipas strukturës së poezisë në formën e një piramide. Kulmi I piramidës në këtë poezi vjen në strofën e tretë ku tregon edhe kulmin e përjetimit të ndjesisë së poetit. Një numër fjalësh ndahen me viz në mes. Dhe kjo duhet parë edhe si tipari I stilit të poetit. Shumë shpesh autori duket se I ndan fjalët, pra me vija ndarse, në fakt ato zakonisht në standard nuk shkruhen me vija ndarse, por Lasgushi e bën këtë për të ulur disi ritmin e poezisë dhe janë tipare të stilistikës apo të poetikës së vet poetit. Epitetet janë tipike lasgushiane, pra I ka përdorur autori dhe në fakt nuk janë përdorur nga ndonjë poet tjetër, për shembull kur thotë: Mendim I laftaruar,
tingull laftarie, fytyrë e vjershëruar, gaz përjetësie, krijojnë imazhe që lidhet me ndjenjën bipolare të dashurisë. Pra, njëkohësisht ka edhe gëzim, por ka edhe dhimbje, ka edhe vuajtjeve. Organizimi I rrokjeve, ritmit rimës ndjek modelet e poezisë së poetit Naim Frashëri, që njëkohësisht është edhe frymëzues për poetin Lasgush Poradeci. Si detyrë shtëpie, unë do doja që t'ju kërkoja, pasi të keni lexuar vëllimin Ylli I Zemrës, që ju e keni në mësim, por e njëkohësisht është edhe vëllim në provimin e maturës shtetërore, do doja që ju të bënit një studim për figurën femërore në poezinë e Lasgushit. Lexoni me kujdes poezitë të cilat I takojnë motivit të dashurisë dhe nxirrni të gjitha tiparet që shoqërojnë femrën lasgushiane. Ju faleminderit.